Të përshëndes timin, në fakt është hera e dytë që policia e shtetit reagon sa i përket kësaj ngjarje të regjistruar pak ditë më parë, më konkretisht me 18 nëntor në afërsi të shkollës Fanoli, ku në këtë rast policia e shtetit shpreh indinjatën e saj sa i përket publikimit të lajmeve në media dhe portale të ndryshme lidhur me autorin e kësaj ngjarje. Pasi në komunikatën e policisë bëhet me dije dhe nga ana tjetër konfirmohet sipas reagimit zyrtar se në këtë ngjarje ka vetëm një autor. Në fakt, mënyra se si është bërë kjo komunikat, duhet thënë se nuk duhet drejtuar gishti në mënyrë të drejt për drejt nga media, pasi ne kemi parë gjatë zhvillimeve të kohës fundit lidhur me këtë ngjarje, se ka qenë pikërisht babai i personit i cili i 14 vjeçari të plagosur, i cili vijon të jetë pranë spitalit të traumës, i cili shprehet se krahas autorit të kësaj ngjarje, në vendin e ngjarjes ka qenë edhe një tjetër person, i cili bëhet me dije se është shtetasi me iniciale KB, për cilën Euronews Albania është interesuar lidhur me prezencën apo jo të këtij personi dhe në fakt është marrë në pyetje nga ana e grupit hetimor vetëm pak ditë më parë për të sqaruar të gjitha rrethanat e kësaj ngjarje dhe bëhet me dije se edhe ky shtetas ka qenë prezent në momentin që ka ndodhur konflikti, por më pas është lënë i lirë ku tashmë policia po vjen edhe verifikimet sa i përket kësaj ngjarje dhe prezencës së personave të tjerë. Ndërsa vlen theksohet thimi se në komunikatën e parë zyrtare të nisur nga policia e Tiranës sa i përket kësaj ngjarje, zyrtarisht bëhemi dije se kishim të bënim vetëm me tre persona të cilët ishin konfliktuar, por ndryshe rezulton duke u nisur nga proces verbali që është dërguar më pas edhe prokurori çështjes, ku në fakt në këtë konflikt ishin të përfshirë 5 persona, ndërsa sa i përket reagimit zyrtar të bërë ditën e sotme nga ana e policisë shprehet se autori i vrasjes është goditur dhe shtrirë për to nga viktima dhe shoku i këtij të fundit. Ai ka reaguar duke qelluar me thik, ndërkohë nga dëshmitë e personave të pranishëm në konflikt, po edhe nga tërësia e provave të administruara, nuk rezulton që shoku i autorit të ketë gjuajtur me thik shokun e viktimës, ndërkohë që ky së bashku me viktimen ishin mbi trupin e shtrirë për to këtë autorit. Pra, duke u nisur edhe nga ky reagim i ditës së sotme, bëhet me dije se kemi të bëjmë më shumë se 3 persona nisur nga reagimi zyrtar që kemi pasur në fillim të kësaj ngjarje nga ana e policisë, ku rezulton se kemi të bëjmë përfshirjen e 5 personave. Sa i përket kësaj ngjarje, kërkon që nga veprimet hetimore deri tanishme të kryera në drejtimin e prokurorisë pranë gjykatës shkallës parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë, veprimet të cilat janë të bazuara në prova të pakontestueshme për ngjarjen tragjike dhe autorsinë, sa rezulton se kemi të bëjmë vetëm me një autor përshkruar edhe në komunikatën e policisë së shtetit dhe regjistruar në materialin filmik të ngjarjes, të cilin ligji e ndalon të publikohet për shkak të sekretit hetimor. Ndër të tjera, në komunikatën e policisë thuhet se kjo çasje është përfillse ndaj të vërtetës dhe loje pa justifikueshme me ndjenjat e publikut, e cila me qëllim apo me mungesë ndërgjegje të theksuar politike ose profesionale nga aktorët e medias, nxit pasiguri e mosbesim ndaj policisë së shtetit duhet të ndalet. Pra ka qenë në mënyrë të drejtë për drejtë duke u drejtuar mediave dhe portaleve të ndryshme, por e theksoi edhe një herë pak ditë më parë ka pasur një reagim pikërisht nga babai i personit që është i plagosur tashmë i 14 vjeçari të shtetasit me iniciale LM, për cilën ngrinte pretendimet dhe kishte dyshimet e tij, duke u nisur edhe nga ajo çfarë ka dëshmuar djali i tij, pasi bëhet me dije se grupi hetimor është dashur të rikthehet sërish në spitalin e traumës për të rimarr në pyetje 14 vjeçarin Luis M, për cilën ka pasur pretendime dhe para grupit hetimor ka treguar më shumë